أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فلندرويم صلوات بيغاميت عليه الصلاة والسلام درغويم أشتو سيش يوم لا يمروم بس فرفندي تنا مازي چه ملين زودي جل وعلا دو مندوامي كت ور تشفرزويم دوكه أمسو كابيتولن إباداتهوه duke adhuru Allahun Azza wa Jall normalisht në jurisprudencën islame sipas mëdhëve të Imam Abu Hanifës mëdhëvet ton edhe sipas mendimeve të dietarëve të mëdhëvet Hanefi. Do startojmë me kapitullin e namazit e pastaj pas përfundimit të këtij kapitulli, meqense edhe jemi afër haxhit, do të vazhdojmë pastaj edhe me haxhin. Se i përket namazit kemi disa çështje rreth namazit. E para prej tyre është definicioni i namazit tek dietarët tonë të mëdhëbit Hanefi. Dietarët tonë kanë thënë fjala salah në gjuhën arabe, që në gjuhën shqipe ka kuptimin namaz, nënkupton lutjen e përgjithshme për mirë, dua. Pra shpeshherë fjala salah vjen pra në Kur'an si kuptimi i duas. Allahu Azza wa Jalla i tha pejgamberit selam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Fa Allahu në surën Tauba ayatin 103, merr prej pasurisë së tyre o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra merr zakatin në mënyrë që t'i pastrosh atyre pasurinë edhe t'u ashtosh atyre të mira, dhe njëkohësisht bën namaz për ta. Qysh me bo namaz për ta? Mu lut për ta. Nga se lutja jote o Muhammed për besimtarët është qetësim për ta, dhe Allah është ai që dëgjon dhe shë. Pra fjala namaz, sala, e paska kuptimi lutje. Andaj namazin që ne abojmë, me ketë namaz nënkupton që i nënshtrohemi edhe e lusmi vetëm Allahun Azze wa Gjell. Kjo është aspekti filologjik, pra aspekti gjuhësor i kuptimit të fjalës namaz. Kurse aspekti terminologjik, fjala salat nënkupton pra ibadetin, namazin, i cili përbëhet nga leximi i Kuranit, i cili përbëhet nga rukuja edhe nga sejdja. Llojet e namazit tek dietarët e mëdhëbit ton Hanefi. Kemi disa lloje të namazeve. Kemi namaz i cili është farz i patjetërsueshëm. Pra lloji i parë i namazit, se të mezebi unë djetarët i kanë do namazit në tre loje. Loje parë është namazi farz, obligatim. Dhe ky namazi ka dy loje, farz ajn edhe farz kifaje. Qëka dhe thot farz ajn? Dhe thot obligim individual i patjetërsueshëm që duhet me kry namazin njeriu. Për shembull, kush është farz ajn? Është namazi i drekët që na falem. Farz ajn është namazi i ikindis që e falin besimtarët. Kurse farz kifaje është obligim kolektiv, obligim shoqëror. Nëse një pjesë e njerëzve e kryen atë farz kifaje, pjesa tjetër shpëtojnë pi gjunahit. Kush është ai namaz? Për shembull, është namazi i xhenazës. Është farz kifaje, obligim kolektiv. Nëse një pjesë e xhamatit ja falin në xhami namazin e gjenazës, pjesa tjetër që po rrin jashtë shpëtojnë pi gjunahit. A nëse kur kush nuk ja fal namazin e gjenazës, kejt katundi, kejt kazaja, hin gjuna. 3 vet, 4 vet mja fal gjenazën, të tjerët shpëtojnë. Pra farz ajn janë 5 namazet ditore, të cilat janë obligative, të patjetërsueshme me i kry çdo besimtar musliman. Këtu hin edhe namazi i gjumas për se cilin musliman i cili ka hyn mbylyk, i cili ka hyn moshën madhore dhe i cili është i shëndosh psikikisht, pra psikika i punon, di me dalu të mirën të keqen, ky person e ka farz ajn, farz individual, falen e 5 kuvat namazit, falen e namazit të gjumas, ky person pra i ka obligim, pra farz ajn. Nëse nuk e fal, normalisht ndëshkohet. Kurse farz
kolektiv është pra namazi i gjenazës. Nëse një pjesë e njerëzve e kryjnë, pra shpëton pjesa tjetër nga gjunahi. Nëse nuk e kryjnë, pra të gjithë hyjnë në gjunah. Lloji i dytë i namazeve tek dietarët ton me mezhebet hanefi është namazi vajib. Çka do thot vajib? Do thot obligim, sikurse e farzi me përthyrë shqip. Mirë po, ku dallon farzi me vajibin? Vajib, kanë thonë dietarët e mezhebet ton hanefi, është ai urdhër i cili ka ardhur me urdhër më të prerë Kur'an dhe Sunet se sa urdhri për sunete. Mirë po, ky urdhur nuk e ka gradën edhe nivelin e farzit. Për shembull, është tek mezhebi juon hanefi është namazi i vitrit. Është vajib. Nëse e fal, ky është problem te Allahi. Nëse e le, ki gjuna. Ki mu qërtu për Allahut azza wa jall, nëse e le vajibin. Tek dietarët e tjerë, namazi i vitrit është sunne muakked. Sunet i fortë. Kurse tek mezhebi juon është vajib, obligim falja namazit e vitrit. Gjithashtu, ka thonë djetarët e mezhebit unë hanefi, vajib e ka dhe ai i cili ka fillu me falë sunetit, edhe pastaj ndërku e prish. Për shembu, ki fillu me falë sunetin e drekës, sot para drekës, para farzit. Edhe ki dash me i falë 4 plota. Mirë po, u që më e zini me bu më e zinë, edhe ti e ki prish sunetin e drekës o fjala 4, edhe i që me zonë farzin. Mazi u kërë i ketë namazin farzin dhe samë sunet, te me zjebi unë hanefi e ki vajit me falë qatë sunet që e ki lonë gjyst. Për para e ki pa sunet me falë, s'ki mujt me mri, nëse se ki falë ma vonë s'ki gjuna, ama ja ki njës me falë, e ki falë një rekat, edhe ki pa që mu e zini s'kot prit me i falë 4, atëve jep selam edhe falë farzin me gjemat, e falë së sunet, pasaj e ki vajib të me zhebi jon me e përshërit as sunet edhe me falë mos milon. Edhe kjo është vetëm tek dietarët e me zhebi ton hanefi. Pasaj loj i tretë është namazet sunete. Edhe të me zhebi jon sunetet ndohen në dy loje. Sunne muekked, sunetet të regull ta, që nuk është mirë me ilon. Kushin ato sunete? Jon 4 rekate sunet para farzit drekës. Jon 2 rekate sunet pas farzit drekës. Jon 2 rekate sunet pas farzit të akshamit. 2 rekate sunet pas farzit të jacis. Edhe 2 rekate sunet para namazit të sabahut. Këto jon të mezhebi jon sunete të rregullta, sunete të forta, që për to ka thonë pejgamberi selam, ai cili i fal këto sunete brenda 24 orëve dhe nuk i lën pa arsye, Allahu ka më ndërtuar një shtëpi në xhenet. Gjithashtu këto sunete ta ruajnë farzin. Për shembull, ki bën ndonjë lëshim gjatë farzit, o fjala, sikon shumë i koncentruar, ki bën ndonjë mekruh namaz, që se prish namazën po e dëpson, çdo sunete që i fal para dreke edhe mas dreke, ta ruajnë dy farzin. E dytën e gjykimit ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur del robi me dhon llogari para Allahit, Allahu ia kshyr namazet. Edhe e shef që ka noksan. Su fal shumë ta njëtën. Atëherë Zoti thot me lajkeve, kshyr një qitapin e punëve të mira, mos halbet. Robi jam ka fal sunete, që me ato sunete t'ja plotësojmë farzët që ai si ka fal kur u kon ushtar, kur ka punu, apo kur s'ka mujt me i falë. Pra në qëtu sunete që na, sot i falëmi, që elhamdullah, pleçt, vesh kiametin u boft, vesh nuk kofti smu shumë plaku, se këto sunete nuk i lenë. E disa djemë të ri, në emër të sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ndoshta dukush nga neglizhenca për tacia, dukush nga mosdia, hajtë mara tha se so problem sunet është. Sunet është të ti, ama të Allahu Azogjel ka shumë lirë. Pra këto janë lojë i pari suneteve. Ato janë sunetet e regullta, sunetet e forta, që nuk është mi me ilon heq. Edhe në ndy,
i kemi sunetet të cilat janë të pëlqyra, por janë gajrë muekket, janë jo të forta, kanëherë nuk prish punë me ilonë, edhe pse nuk është mirë me bo tradit me ilonë. Për shembull, është 4 rekate sunet, para farzit të ikindis, nuk prish punë nga njëherë me ilonë, kur je i smut, apo kur je në thim, apo edhe kur je pa qef, apo kur nuk mund është me mri në gjami, ki arrit drejt farz, ki pas arsye i vanu të shbija, ose i kon rrugës, nuk prish punë këto sunete mos me i falë. Edhe pse ka thonë pejgamberi selam, a i cili i falë 4 rekate sunet, para farzit të ikindis, Allahu e mbron fytyrën e tij nga zjarmi i xhehenemit. Pra janë sunetet jo të forta, mirë po që paska sevap me i falë. Edhe e dyta është sunetet e jaciz, 4 rekate para farzit jaciz, të këtu janë vetëm tek me zhebi jonë, hanefi jonë sunetet të dopta, jo të forta, të cilat pra bon më mos me i falë. Mirë po nuk bon me bo shprehi, këto se kam bleshtë. Disa të rinë, nuk bon me bo shprehi, edhe nëse jonë sunetet jo të forta, më arë në gjami edhe me netë në kom edhe mos me i falë. Me hynë gjami shpi zotit, edhe me thonë valla për rima mirë po ulla, s'pi falë se s'jon të forta. Mos pash mundësi me i falë 4, bile 2, po du me thonë që kjo është shpi e zotit. Ose mu lutë me bodoa, ose me falë namaz edhe mos me netë pa kur që hiqë. Pra kjo ishte vetëm në hyrje në lidhje me fikun e imam Azamit, imam Ebu Hanifës, konkretisht me kapitullin e namazit, ku mësum se shka do thot fjale namaz aspektin gjuhësor, pra do thot lutje, kurse aspektin terminologjik islam do thot adhurimi i badetit që ja bon besimtari Allahut Azza wa Jall, dhe në këtë i badet njeri u bon lutje, lezon Kur'an, i bën ruku zotit i vet, i bën sejdë, edhe përfundon namazin me selam. Pastaj kemi thonë që namazin ndahet në tre lloje. Lloji i parë thamë është farz, dhe ky farz ndahet në dy grupe. Farz ain, i cili është obligim individual që nëse se kryen njeriu ka me hin gjuna. E dyta është farz kifaje, obligim kolektiv, nëse një pjesë e xhamatit e falin, pra pjesa tjetër bie pi gjunoit. Ai shembulli ke, shembulli me namazin e xhenazës, nëse kanë ardhur 100 njerëz me urrës filanin ose filanën, vetëm 5 prej tyre ose 3 prej tyre mi ia fal xhenazën, krejt njerëzit nuk marrin gjuna, bin pi gjunoit, pështojnë. Nëse se fal kush kanë me hin gjuna. Grupi i dytë ke namazi obligativ, që është vajib, tek me dhebi unë hanefi, është për qëllim namazi i vitrit. Nëse e falë, ki se vapë, nëse se falë, ki gjuna dhe ki mu qërtu para Zotit. Edhe dyta vajib është, kur ja ki njës me falë një sunet, drekës, t'i kindis, tjacis, edhe e ki përfundu rekatën e parë, ama e ki pa që gjehogja, edhe muezini se ka njët me të prit me bitis, du është me dhonë selam gjatë majtë, e prish sunetin, e falë farzin, mazit bitisit këtë namazin, e ki obligim të me zebi jonë, me falë qatë sunet që e ki lonë në gjys. Edhe treta është, sunete, namazë sunete dhe këtë grup, i kemi dy lojë sunete të këmë dhe dhjonë, sunë në muaj këtë, sunetet forta, i cekëm kushin ato, dy sunete pas farzit drekës, 4 para, 2 pas akshamit, 2 pas jacis, dhe 2 para namazit të sabahut, për të cilat ka thonë pejgamberi selam, a i cili falë, Allahu ka mja ndërtu një pallat shtëpi në xhenet. Edhe grupi i dytë, sunetet gajr muekkede, sunetet të cilat nuk jonë të forta, a ato jonë sunetet 4 rekate para farzit e ikindis, edhe 4 rekate para farzit e jacis që nuk prishkun nga njëherë me ilon. Pra kjo ishte vetëm një hyrje, në ligjëratën arshme vazhdojmë në lidhje me domethënien e namazit, pastaj farzët e namazit, pastaj vajibet, sunetet, me kruhet edhe kështu me radhë. Zoti i shpëlbof, ajeti më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.